Bordi i Bankës Qendrore të Kosovës ka miratuar rregullorin e re për operacionet me para të gatshme, e cila ka hyrë në fuqi që nga një shkurti. Si pasa i valuta e vetme që lejojë të përdoret për të kryer transaksione të pagesave në para të gatshme dhe në sistemin e pagesave në Kosovë është euro. Lidur me këtë të mediumi prestigjës The Guardian, ka shkruar duke thënë se Kosova akuzot për rritje të tensionave ndër etnike, duke ndaluar përdorimin e dinarit serb. E matur duke përmendur akuzat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit e Evropian kundër rregullores së ri të Bankës Qendrore të Kosovës. Shtetet e Bashkuara kanë akuzuar autoritetet e Kosovës se po rrisin tensionet etnike pa nevojë, pasi qeveria vendosi masën e ndalimit të valutës serbe dhe udhdoi komunitetin serb të pranojë Euron. Bastisët policorë të urdhëruar nga ministri i Punëve të Brendshme në katër organizata që punojnë në zonat e populluara me serb, që erdhën disa ditë pas vendimit për valutë, kanë shtuar forrë për, për shkallëzimin e situatës së sigurisë, shkruan artikullin e Mediumit. Aty janë përmendur edhe akuzat e zyrtarëve serb se vendimi për që këzot të ndikoj një jetën e përdiqme të serbëve, që varë nga asistenca sociale e serbis. Bashkimi Evropian ka kritikuar Kosovën për hapat të një duke shtuar se frikësës e të dorisin për shkallësin të raportave me Serbin. Këto janë hapa shetsue, se përse nuk kontribuaj në shtensionim të situatës, ka thënë Gjose Borrell, për vajsu e si për politik të jashme i bashkimit Evropian, i cili shtoi, nuk janë të koordinuara, janë të njashme pa nivelin e durë të konsultimit para prak, në mënyrë që të parëndalojt ndikimin e që mund të kene të rrenë.